Alo. Si kalove, Mercedesi? Po, Mercedes. Re, bleva një Benz para një muaj gjysmë të bardhë nga Juve, po jam shumë i pakënaqur. Si mund të më? Ajo nuk punon natën. Si shkënë në alës këte? Nuk ikën natën. Vetëm ditën punon. Po më dhe shuar. Ore, makina nuk ikën natën, vetëm ditën ikën. Po si ikën, si se kuptë s'po mërë është ikën, në qa kuptime e thru ikën, ikën ditën e si ikën natën. Punon ditën, ikin punën, kthem. Do ta përdor natën, nuk punon natën. Ua, njëzët makina natën, vëllë, s'po të mërë është. Ndizet makina, po nuk ikën. E kupton? Se Po unë dhe fol shuar, kur shu nuk ikën, a hetë makina? ditën ikën, po nuk ikën natën. Unë fola me Ibrahimin, komshin tim që i di mirë, e qoj të dëja për ditën, ikën bukuri, kur në darkë për qoj të nëja, dua të iki nuk ikën. Ka diçka që nuk funksionon, Po në të kini marrë vesh fare, bergabim. cilën e të mëgjes, ose sot të kontrolën të marrë vesh fare. Kur e që... Kam hasë në herë problem të tjilë, ikë natën dhe ikë në ditën. Kur e qoj të dëja që është për ditën, ikën. Kurse për natën e qoj të nëja, nuk ikën. Po të neja nuk ikë në makinja, këtë dëja ikë në makinja. Re mua Ibrahimi këshumë sa kam komshin që e di mirë ata. Tani po flasim me makinën hadi të bëjmë një konferencë për më vesh. Shpjegoj çfarë problemi ka, se si makina të meja. Meja është neutral. A, nuk është për të ikur dhe në, nuk është për natën? Jo. Po për ditën kja përdordi? Po, me makinën, kaloj një ditë të shpjegoj makinën si përdoret. Okej, okay, miru pafsh.